a tie ku doperendia mpostet reguli i natyres, e kremtja e kryshlindjes na kujton kushtet specifike dhe vështërsit në të cila eci, kysh foshnje Jesu Krishti, por mbi të gjitha, faktin se ai është fjala i cili u mëshërua dhe banoi ndër ne. Shpesh edhe ne përmballemi me kundërvenjet të pakapërcyeshme, le të mos humbasim mendjen, besimin në Krishtin, falbindjes se nuk jemi të vetëm në një botë të ashpër. Fjala e mëshiruar e Perëndis mbetet në mënyrë të pa ndërprerë me ne. Ai jep kuptim, dritë dhe fuqi në çdo fazë të jetës sonë. Ai çel udhë në vende të vështira për të kaluar. Ofron mundësinë e kapërcimit të asaj që është e pamundur nga ana njerëzore, me sigurinë se të pamundurat për njerëzit janë të mundura për Perëndinë. Le të kremtojmë kryshlindjen, duke marrë frymëzim, besim, qëndrueshmëri dhe shpresë në sprovat e vogla ose të mëdha, në problemet tona personale dhe sociale. Me këto fjalë të kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, fortumturisë së tij, profesor doktor Anastasit, në emër të klerikëve dhe këshillit kishtar të kishës Apostull Pavli dhe Shënasti, dua të uroj të gjithë besimtarët e krishterë, qytetarët Durrësak, por edhe të gjithë shqiptarët brenda dhe jashtë vendit, gëzuar kryshlindje të bekuar dhe vit i ri 2015, le të na sjellë paqe dhe mbarësi në familjet tona dhe në vendin ton. Amin.